こんにちは。Atëherë sot jemi në shkollën Njazim Astor, njësinë administrative Sukth, për të filluar procesin e prishjeve të godinave. Sot fillojmë me këtë shkollë. Njëkohësisht në njësinë administrative ishëm, kam filluar dhe shembja e dy qendrave shëndetësore. Në bashkinë Durrës do prishen rreth 15 godina arsimore, të cilat për cilat akti ekspertizës institutit propozon shembjen e tyre për shkak të amortizimeve dhe dëmet nga tërmeti. Dhe do ketë rekonstruksion për 7 godina tjera arsimore. Ky është një proces që sapo ka filluar. Shpresojmë që çdo gjë do shkojë mirë, domethënë ne paralel po ecim edhe me miratimin e siteve të rindërtimit, të cilat do të jenë jo vetëm për një sit e banesave, e cila është ajo prioriteti për cilën ato po kryen si studime, por edhe për hapësira sociale, shërbimesh e tjera për gjithë qytetarët që do jetojnë në to. Atëherë për sa i përket situatës, dihet që jemi në një situatë pandemie tani edhe ditët e fundit në fakt po nisin edhe punimet, rregullimet e themi për dëmet që janë shkaktuar nga tërmeti. Ka ndonjë ndryshim për sa i përket paketave, ndihmave që do i vinë njerëzve, a familjeve që janë nevojë, ka ndonjë praktikë që mund të përdoret këto ditë apo do vazhdohet një lloj siç ka qenë deri? Bashkia Durrës po punon me këto dy probleme, le të themi, platforma, le të themi, që është rindërtimi i cili është një proces që nuk ka ndaluar pavarësisht pandemisë. Sigurisht, ne kemi edhe grupet e terrenit, të cilët merren me çështjen e pandemisë, të cilët suportojnë pensionistët apo ndajnë ndihmë. Deri tani kemi arritur në një suport rreth 3000 familje në total, që kur ka filluar, që kur është miratuar akti normativ për dhënien e ndihmës. Gjithashtu, këto janë procese të cilat po përpiqemi që ti menaxhojmë të dyja njëkohësisht dhe nuk janë të varura nga njëra tjetra. Sigurisht familjet të cilat kanë qenë të prekura nga tërmeti, në aktin normativ të që ka dalë për Covidin, kanë qenë pjese të cilat kanë përfituar, kështu që ato janë suportuar me ndihmë ushqimore nga ana jonë. Cilat familje kanë qenë më në qendër të vëmendjes për sa i përket ose cila kategori ka qenë më në qendër të vëmendjes për sa i përket bashkisë Durrësi? Po patjetër ato që janë në ndihmë ekonomike, familjet e pa punë fare, pensionistët të cilët janë patronazhuar nga stafi i bashkisë dhe ndërmarrjet e varësisë, edhe familjet e dëmtuara nga tërmeti, të cilat kanë humbur banesë apo që jetojnë në çadra. Ditët e fundit ka pasur edhe mbyllje disa fasonerive në qytetin e Durrësit, duke lënë edhe punëtorët për një afat të pacaktuar, në fakt pa ndihmë, dhe duke qenë se situata e pandemisë në vend nuk parashikon për momentin një ndihmë, pra këta punonjës nuk kanë përfituar nga le të themi paga e luftës. Bashkia e Durrësit ka ndonjë objektiv le të themi apo një synim për të ardhur ndihmë këtyre, pasi në Durrës ka një numër të lartë të fasonerive? Fatmirësisht në Durrës ne nuk kemi pasur vatra konkrete problemi me fasonerit. Është lënë, sigurisht që ajo menaxhohet direkt nga administratorët e fasonit. Mbyllja e fasonerive është një vendim i cili, domethënë, është delikat, sepse nga njëra anë çon njerëzit në shtëpi pa punë, nga ana tjetër ne kemi prioritet jetën dhe sigurinë shëndetësore të qytetarëve, domethënë. Kështu që me këtë koordinim punën po përpiqemi që ta me administratorët e shoqërive ta menaxhojmë këtë situatë. Në mënyrë që mos kemi raste infektimi apo masive, le të themi. Faleminderit.